Non ju atë regjim që drejton dhe Shqipërin dhe vitin 1990. Pa dyshim. Pa dyshim që ishte një regjim që sot nga ky kënd vështrim që jemi sot. Pa tjetër, pa unë nuk po them për atë kohë, po e pyet sot. Po nëse flisim për atë kohë, është gjykim krejt tjetër, besoj. Zoti Xhafaj, sot është anulluar. Nuk do të duhet të ishte regjimi që meritonin të kishim. Zoti Xhafaj, sot është anulluar viza me vendim të sekretarit të shtetit, paktën kështu.